Përshëndetje të dashur shikues, mirë se po takohemi sërish bashkë edhe këtë prive. Javën që po lëm pas, Klan Kosova shënoi edhe 7 vjetorin e saj e nuk do kishte kuptim pas sjellur një material enkas për emisionin numër 1 të showbizit në vend prive. Ne që nga dita parë ishim ndryshe dhe vazhdojmë të jemi ndryshe nga të gjithë ata që ishim mësuar të shohim me vite e vite të tëra. Por në çfarë etapa kaluam ne si emision, e kuptojmë më së miri nga materiali i parë për mbrëmjen e sonte. E ndjekim bashkë në vazhdim. Para 6 vitësh e tani. Prive do të ishte emisioni që do lëvizte një herë për gjithmonë standardet e showbizit vendor. Prive është aq e popularizuar për shkak të llojeve të çështjeve që prek, duke sjellë momente interaktive. Përgjigje për të gjitha llojet e formave e në anën tjetër letra të përzemërta duke na bërë neve në redaksi të kuptojmë atë se ky emision ka ndryshuar të menduarit për shumë çështje. Çuditërisht, nuk mund të themi se Prive nuk ka marrë asnjëherë një copë të vetme të postës së urrëties, sepse po ka marrë. Nuk do të kishin kuptim lavdatat e pafundme për fytyrat tona publike që ju mësuar të dëgjojmë tash e shumë vite më parë. Andaj, me Prive ju kemi sjellur momente pozitive, negative, të lumtura, të trishtuara, të zemruara e të tjerë. Jeta është bërë aq shumë dinamike dhe gjërat private ndodhin çdo ditë. Thjesht s'kan fund. Jemi bo bashk me Libertën edhe në atë kohë me drejtorin e televizionit Arman Shkullavi, tash i lema këtë mundor, po e marrë edhe po e bëjmë diçka që në fakt ka me qenë më i miri në vend. Kështu ndodhi, i bashkuan forcat me Libertën edhe me gazetarët e asaj kohe të Prives, edhe krijuam një standard të ri për showbizin. Në atë kohë nuk kemi pas portale, në atë kohë nuk kanë qenë kaq shumë në jetë private. Dhe tha, kemi hyrë shumë jetë private, po asnjëherë Privea nuk e ka cënu aq shumë privatësinë sa që për me lëndu apo me aprish imazhin dikujt kur kemi filluar. Në fakt ne gjithmonë kemi qenë shumë të kujdesshëm rreth përzgjedhjes edhe atij ngasmimit që është një vijë shumë e hollë që sot faktikisht ka kaluar në shumë banalitet. Ishte koha që diçka ndryshe të servohej, artistët tanë ta ndjejnë epitetin prej ylli duke ndjekur, kapur mat, apo që po fliteshin në qytet, lajmet që ju konvenonin e ato që nuk ju pëlqenin, por mbi të gjitha realitetin. Intervistat nga më të ndryshmet, provokative, të thella, prekse e deri tek pyetjet që në shumë raste kalonin kufirin që në një farë forme ishte caktuar ndër vite. Privea përmenet për ata se Privea ka sjell Kallashin, e ka sjell Vali Corleonën edhe ka pru e Donald James. Hani çka që i ka pru, a mos jemi në televizion publik që për shembull me pas disa standarde cilat se duhet me respektu. Ne faktikisht si Klan Kosova kemi marrë funksionin edhe televizionit publik me shumë emisione tjera, po Privea ka qenë strikt showbiz. Është strikt që ka ndryshuar lojën e showbizit në televizionet tona kosovare edhe ato shqiptare se edhe në Shqipëri nuk ka dhe një emision showbizit. Edhe çka që e kemi sjell Kallashin edhe Vali Corleonën apo edhe Donald James, Kim Kardashian çu bo Kim Kardashian që është sot. Në rubrikën tonë 60 sekonda, për të japjen, mos të ndodhë heroj, Krijimi i emisionit të tillë ishte diçka e re në tregun tonë dhe siç thot populli, thik me dy tehe, por prapa çdo suksesi si Prive është një prodhues dy fish i talentuar. Me fjalë të tjera, kjo ka kuptim kur thuhet se përveç punës dhe talentit ne gjithashtu jemi shëmbulltyre dikujt, e një ekipi të madh. Industria e produksionit po bëhet e pavlerë sepse ka rënje drastike e të ardhurave për shkak të kopjeve dhe kopijimet. Prandaj, ne jemi munduar të jemi original dhe të bëjmë diçka ndryshe. Prej momentit kur më është ofruar mundësia me qenë prezantuese e emisionit Prive, në atë kohë producentit cili ka qenë Aleo Dinamiti, unë fillimisht kom qenë shumë refuzuese që me prezantu një emision tim, me tregu drejt nuk kom pas shumë qenë. Mirë po në ndërkohë, tu bisedu me Aleodinin, thash hajt ta provoj se nashta edhe del diçka e mirë. Edicionin e parë që kemi bo me njëherë ka pas shumë efekt edhe o shiku shumë, ndoshta pse ka qenë si edhe prezentuesja dhe mënyrat që kemi sjellë lajmet, po prej atij momenti deri sot kemi vazhduar me qenë origjinal, edhe kemi sjell shumë më afër të bëmat e artistëve tanë. Bota mediatike të sjell pranë kthesave vendimarrëse me jetën.
Pozitë ta gjesh veten tretësh në heshtje e rrallë kujt i bie ndërmend për ty. Por dy fesh më e vështirë është ta ruash freskinë e të shndrohesh në brand mediatek. Nëse nuk e ndikojmë njëri tjetrin së paku, nuk do ta kopjojmë njëri tjetrin në një hapësirë kaq të vogël, sepse duhet thënë se njerëzit ndikohen nga shoku duvendas. Ato po bëhen pjesë e shikimit të vetvetes dhe pjesë e ndikimit në shoqëri, por ajo që nuk duhet të na bëjë të lumtur është kopja e kopjeve të kopjeve. E për detaje më të hollësishme ndjekim bashkë Mati. Qëndrosh gjithmonë në top formë dhe ti je numër 1 nuk është edhe shumë e lehtë, duke pas parasysh që në një vend vogël si Kosova ka ndonjë javë që nuk do të kur gjosa i përket VIP-ve tanë, mirë po duke falendëruar edhe bashkëpunëtorëve dhe stafit të emisionit prive, ne për çdo javë arrim me sjell diçka interesante për shikuesin, qoftë ajo negative apo pozitive për ndonjë personazh të asaj jave. Dhe për një gjë jam shumë e lumtur, sepse emisioni prive ka arritur të jetë si inspirim për shumë këtë tjetër. Ekskluzivisht për herë të parë në prive. Ekskluzivitet, si shprehje u bën të njohura që kur prive u transmetua. Kjo fjalë për këngëtarët dhe intervistat e tyre rrallë e heq ekzistonte dikur. Ju sollëm lajme nga më interesante për këngëtarët, i shndruam në yje, u dham epitetin të famshëm, i takuam me ata që i duan, u zbuluam të fshehtat, intrigat, dashuritë e reja, e deri tek intimiteti më i madh. E gjithë kjo vetëm për të kënaqur shikuesit. E aq më tepër ku Plan Kosova në nëntor të vitit 2014 ndërroi lokacion, një objekt gjigant i cili solli një tjetër dimension të prodhimeve televizive. Të jesh numër 1 nuk është edhe e lehtë, por këtë vërtetoni fillimisht ju shikues të dashur, që keni qëndruar besnik tash e sa vite me radhë, duke mos anashkaluar statistikat dhe matjet televizive, klikimet reale në YouTube e deri tek fjalët e njerëzve, sepse prive do të vazhdoj t'ju sjell prive gjithmonë.